Përshëndetje shikues të RTK-s, jemi rikthyer me këtë transmetim të drejt për drejt në studion e Hapur, sot do flasim për orët e humbura. Çka po ndodh me këtë proces? Derisa Ministria e Arsimit ka marrë vendim për kompenzimin e tyre, së bashku po këmbgul që këtë vend të mos e respektoj pra këtë vendim të ministrisë. Për të çështje dhe çështje të tjera që lidhen me procesin e mësimit do flasim me kryetarin e së bashkut Rahman Jasharin. Zot Jashari, mirë se erdhe në studion e RTK-s. Mirë se jam, faleminderit për ftesën. Para se të fillojmë këtë bisedë, lus regjin që ta transmetojmë një kronikë të përgatitur nga kolegja jonë Valbona Tahiri që flet për këtë temë, ku janë të përfshirë Ministri i Arsimit dhe drejtoritë komunale, po ashtu edhe përfaqësues të së bashkut. Ndjekim kronikën dhe i kthehemi bisedës në studio. Ftesës së Komisionit për Arsim që të premten të raportojnë përgjetjen e një zgjidhjeje të përbashkët për zëvendësimin e orëve mësimore të humbura gjatë grevës 3 javëshe, i janë përgjigjur pozitivisht edhe drejtues të Ministrisë së Arsimit edhe ata të Sindikatës së Bashkuar të Arsimit. Çdo ftesë të Komisionit Vendimtar gjithmonë i kemi përgjigjë dhe prapë i përgjigjem, nuk hezitojmë në asnjë moment. Ne e pranojmë këtë ftesë dhe do t'i përgjigjemi faktikisht kësaj ftese. Për çështjen e zëvendësimit të orëve mësimore, palët e përfshira në këtë, zyrtarët e Ministrisë së Arsimit dhe ata të Zbashkut kanë qëndrimet e tyre të kundërta me njëra tjetrën. Zbashku është që thjesht vendimin për zëvendësimin e orëve të humbura gjatë grevës ta marrin mësimdhënësit e jo ta merr dikush tjetër pa e njohur këtë çështjen e arsimit. Zbashku duhet t'i lej inatet individuale nëse ka të tilla, se kështu si forme po duken. Ata shpesh janë prononcu për një cilësime në arsim dhe nuk mund të flasin për cilësinë se ne nuk mbajmë mësim. Drejtorët komunal të arsimit vënë në dukje se do të zbatojnë vendimin e Ministrisë së Arsimit për zëvendësimin e orëve mësimore. Jemi të obligueshëm që vendimin e Ministrisë të Arsimit ne do ta zbatojmë dhe të bëjmë thirrje të gjitha shkollat për të filluar këtë proces. Bashkë bisedu me gjithë drejtorët e shkollave në komunën Prizren dhe jemi dakordu që të fillojnë nga data 23 mars për të vazhduar 2 shtunë, pastaj është një pauzë, përsëri 2 shtunë tjera, një pauzë dhe përfundon me datën 4 maj. Edhe drejtoresha për arsim në komunën e Prishtinës, Shpresa Shala, nëpërmjet telefonit ka thënë për RTK-n se do të zbatojnë vendimin e Ministrisë së Arsimit atë të zëvendësimit të orëve mësimore. Vendimi i marrë nga drejtuesit e Ministrisë së Arsimit për zëvendësimin e orëve mësimore parashet të realizohet në formën 5 ditë nga pushimi pranveror në prill 2019, 5 ditë të shtunave për gjatë vitit shkollor 2018-2019, si dhe 5 ditë në javën e fundit pas përfundimit të vitit shkollor 2018-2019. Zot Jashari, ndoshëm kronikën, Ministri i Arsimit tha që e keni marrë me inati këtë farë pune. Qa po ndodh me kompensimin? Jo, nuk ka, Zbashku nuk ka drejt, as nuk punon asnjëherë me inat. Madje nëse shiqojmë me inate, unë do të thoja se ministri e ka me inat, nga se vendimin që solli pikërisht në ditën kur ne e vizituam bashkë me drejtoreshën e përgjithshme të sindikatave të Evropës, nuk u fol asnjë fjalë për orët e mundshme të zëvendësimit dhe pikërisht në mbrëmjen e asaj dite kur ne ishim në masht, ai doli me vendimin e njëanshëm dhe të pabazuar në ligj, mbase për të krijuar një mjegull në opinion se edhe ne kemi qenë aty dhe mbase ndoshta jemi dakorduar edhe ne, gjë që nuk është e vërtetë. Zbashku nuk është pyetur fare lidhur me orën. A bisedutit për këtë çështje ajo? Jo, asnjë fjalë se kemi thënë as ne as ai për këtë çështje dhe na doli shumë i befasishëm vendimi i tij në të njëjtën ditë në mbrëmje me këtë apelin gjithsesi me vendimin e tij, të cilin ne e kontestuam dhe si të tillë e kemi dërguar edhe në gjykatën themelore të Prishtinës. Ministri i Arsimit, zoti Shushtri që thas që të gjithë po kërkojmë ngritje të cilësisë në arsim edhe mos mbajtja këtyre, mos kompenzimi këtyre orëve të humbura po ndikon në këtë pjesë. A janë këto orë të cilat po ndikojnë në ulje të cilësisë? Jo, nëse kanë vetë cilësia dhe nëse kanë vetë të ngritet cilësia me shtunat me orët kompenzuara, atëherë ne pas kemi larë duart. Uroj që cilësia të jetë mbrojtur gjatë tërë vitit shkollor dhe unë po them vendimi i tij ministri Bytyqi dhe të tjerët nuk duhet të plasojnë dezinformata. Unë e përcolla me kujdes edhe debatin që është zhvilluar në Komisionin Parlamentar për Arsim. Ata njerëz kanë marrë informata të njëanshme nga një burim dhe kanë thënë shumë gjëra të paqëndrueshme. Pikë parë e kam fjalën, nuk është e vërtetë që gjykata themelore në Prishtinë e holli
poshtë padin tonë. Do të flasim edhe për të. E hodhi poshtë vetëm kërkesën tonë që të bëhet pezullimi i vendimit ministrit, gjithsa gjykata gjetë se të vendosë. Ne kemi thënë publikisht dhe po e them edhe në këtë media të nderuar se cilin do vendim që e sjell gjykata, qoftë edhe nëse nuk na pëlqen fare, ne do ta zbatojmë, por do të dimë se gjykata ka vendosur ashtu. Përndryshe me ligjin e grevave, grevistët nuk janë të obliguar të zëvendësojnë orët e humbura. Tjetër është elementi human, por për elementin human duhet merret tumirja dhe leja edhe atyre që do t'i mbajnë orët eventualisht. Pra nuk janë pyetur mësimdhënësit, sepse së bashku është zëri i tyre. Vendimi i anshëm dhe i pabazuar në ligj ka shkaktuar probleme në sistemin arsimor. Çka po ndodh me këto raportet e juaja mes Ministrisë së Arsimit, zoti Ashari? Po ne se ka tensionuar. Gjithmonë i kemi dyert hapur dhe gjithmonë i kemi dërguar letra. Unë po e marr vetëm momentin e fundit kur Ministria në mënyrë tradicionale çdo vit shpalli mësuesit më të mirë në Kosovë, është dashur të ftohet së bashku që të jetë musafir për të përcjell këtë ceremoni. Ne i dërguam letër dhe kërkuam që ai të jetë me ne, kur i dekoruam me mirënjohje dhe me orë dore mësimdhënësit pensionisht nuk erdhi, jo vetëm ai, po askush nga kabineti i tij. Ministri Bytyqi mund të jetë hidhruar pse u lidh marrëveshja më në fund pas 3 javë greve, kabinetin e zotit Kadri Veseli, ku ishte edhe kryeministri Haradinaj, ministri Hamza dhe kryetari i Komisionit Parlamentar për Administrat zoti Najit, por ne nuk jemi ata që i caktojmë kush do të jetë në kabinetin e dikujt, ne mund ta caktojmë vetëm delegacionin tonë. Nëse është hidhruar për këtë, le të hidhrohet me qeverinë. I kthehemi çështjes së orëve të humbura, pse po insistoni që ato të mos mbahen? Ne po insistojmë të mos mbahen sepse vendimi nuk është i bazuar në ligj. Ligji nuk na obligon për të mbajtur orët. Dhe po e them një të vërtetë që kjo është dashur të ndodhë shemati. Mbahen grevat, institucionet reagojnë ngadalë me logjikën si tash, hajtë të t'i lëmë në grevë me ditë të tëra, sepse ta pastaj s'kan qare pa i zavendësu. Duam ta ndërpresim këtë praktikë. Më mirë është të dëmtohet procesi mësimor këtë vit, pak të dëmtohet, jo shumë, në mënyrë që herave tjera, kur së bashku thot, do të ketë grevë, institucionet ta kuptojnë se do të ketë grevë dhe le ta dinë se nuk do të mbahen orët. Nëse ne vazhdojmë duke lëshuar pe, këto institucione të tilla çfarë janë, do të na lënë të lodhemi në greva, pastaj do të nxjerrin vendimet e anshme për të zavendësuar orët. Dhe një element tjetër po them, zavendësimet që janë bërë aty këtu, dhe zavendësimet që do të bëheshin në të ardhmen, ne kemi qenë, edhe unë kam qenë mësimdhënës, po edhe dikur kemi qenë nxënës. Nuk ka efekt zavendësimi i shkeleshko sa për t'i plotësuar ditaret e punës. Zavendësimi duhet bërë ose i sinqert, ose më mirë të mos bëhet hiç. Të e fundit, mësimdhënësit e Kosovës në grevë ishin në vendet e tyre të punës. Nuk rinin në shtëpi dhe greven nuk e zëten ata, po institucionet. Ashtu siç kanë mundur, siç na ofruan ofertën e dytë për të arritur paraprësisht ajo të marrëveshja jonë të kërkesa jonë, këtë gjë kanë mund ta bëjnë pas 2 ditë apo pas asnjë grevë, por nuk kanë qenë korrekt dhe sinqert. E lustrëzin që ta ndjekim edhe një intervistë të shkurtër të ministrit të Bytyqit të realizuar nga kolegja Valbona Tahiri dhe ta komentojmë pastaj këtë intervistë zoti Ashari. Se duket ne sot e kemi marrë ftesën për Komisionit Parlamentar për Arsim. Në çdo ftesë të Komisionit Parlamentar gjithmonë i kemi përgjigjë dhe prapë i përgjigjem, nuk hezitojmë në asnjë moment. Konsideroj që është një temë që mund ta diskutojmë edhe pse gjërat janë shumë të qarta, por ne në asnjë moment nuk hezitojmë të jemi në Komisionin Parlamentar. Ju keni marrë një vendim si ministri, pse nuk është zbatuar nga shkolla? Do të ketë ndëshkime nga ata që nuk e zbatojnë atë vendim? Para nuk mund ta quajmë se nuk është zbatuar vendimi, konsideroj që është një konstatim që po vjen i gabuar, sepse forma se si është shpërndar kompenzimi i orëve i mbije shkollat që 5 ditët e vikendeve të bëjnë një program vetë dhe të përzgjedhin se cilat vikende do të jenë, ndërsa pjesë tjera janë të qarta se kur duhet zbatohet. Pra nuk mund të themi që nuk është duke zbatuar. Disa shkolla kanë filluar që tani me kompenzuar, dërsa të tjerë sigurisht do të kenë një program në formë tjetër ose data tjera të vikendeve ku do të kompenzohen. Ne jemi të vendosur, konsideroj që edhe mësimdhënësit e kanë vullnetin, siç janë edhe prindërit të vendosur që këto orë janë të domosdoshme të kompenzohen sepse e kanë peshën dhe rëndësinë e veçantë për nxënësit tonë. Ne nuk mund t'ja mohojmë të drejtën për shkollim nxënësve tonë në asnjë mënyrë dhe për asnjë arsye. Dhe kjo ishte edhe arsyeja e vendimarrjes tonë, bazuar në udhëzimin administrativ që neve na lejon që të kemi një kalendar përshtatshëm të vitit shkollor për nxënësit tonë. Si e vlerësoni qëndrimin e së bashkut karshi kësaj çështje? Konsideroj që
Së bashku duhet t'i lej inatet individuale nëse ka të tilla, se kështu si forme po duken. Ata shpesh janë prononcu për një cilësime në arsim dhe nuk mund të flasim për cilësinë se ne nuk mbajmë mësim. Pra ata duhet të na ndihmojmë në këtë rrugtim që cilësia në arsim të zhvillohet dhe cilësia në arsim zhvillohet duke mbajtur mësim dhe jo duke mos mbajtur mësim. Apo kontribonin në ngritjen e cilësisë arsimit, zoti Ashari? Vazhdimisht kemi kontribuar dhe ne fjalën që kemi dhënë e kemi mbajtur gjithmonë, madje këtë e dinë edhe Gizi që e ka një fushat për cilësimet e mira në arsim bashkë me bashkëpunëtor tjerë, mesin e tyre jemi ne dhe të cilat detyra që i kemi marrë, kemi kry, duke mbajtur edhe konferenca me forcën tonë, duke biseduar ne në çdo takim që shkojmë, përveç elementeve sindikale, në takime me antarësinë tonë, rëndësitë veçantë i japim edhe ngritjes së cilësisë, sepse ne jemi të vetëdijshëm. Cilësia kur ngritet edhe më, ne jemi edhe më të fuqishëm, sepse themi ja puna jon, ja rezultatet tona, por po them për ngritje të cilësisë, nuk mjaftojnë kompenzimet e tilla të orëve, po ministri dhe qeveria me deklaratën që kanë thënë se u shtu buxheti për arsim, ai buxhet duhet të shihet duke i krijuar kushte shumë më të mira të punës në shkolla. Ministri tha se po ju mohohet e drejta e nxënësve për shkollim me mos zëvendësimin e këtyre orëve. Jo, nuk ju mohohet e drejta, sepse nga hena drejt premten kolegët tanë maksimalisht po punojnë, por pse s'po thot ministri, po ju mohohet e drejta prindve dhe nxënësve që të pushojnë, që të kenë vikende, sepse ata planifikojnë vizita që janë të natyrshme dhe këto të shtunat. Sidomos është absurde t'ju hiqet pushimi pranveror, nga se ata që e njohin arsimin e din se para pushimit pranveror kryhet një etapë mësimore dhe e vlerësimit dhe nxënësi duhet pushoj pak në mënyrë që të filloj betejën në etapën tjetër mësimore dhe me kurrikula të reja. As nxënësi, as arsimtari nuk e kanë të lehtë procesin mësimor dhe po them nxënësi e meriton një pushim, një pauzë për të rifilluar me energji të reja, po them kushtimisht pjesën tjetër, etapën tjetër të mësimit. Ne, po themi, nëse është element human, ne jemi treguar human edhe në vitet më të shtira, edhe gjithmonë, por po them, duke mësuar institucionet, që ne të lëshojmë për hir të nxënësve, ata po sillen në mënyrë shumë komode kur ne po paralajmojmë greva. Po të kishte dashur shteti i Kosovës, po t'i dhimbësej procesi mësimor dhe nxënësit, do të na ofronin zgjedhje kur kemi kërkuar që nga maji vitit kaluar, kur kemi bë protestë me 8 shtator. Kundër ligjit pagave, kur kemi bë grevë një orë me 28-10 orë, janë sjellë sikur nuk po ndodh kurrë në Kosovë, kur e kemi paralajmëruar greven e 14 janarit. Me siguri ata kanë thënë, hajtë se s'bashku nuk do të bëj grevë. Kur filluam greven dhe e pan unitetin e fuqishëm, filloi dialogu. Nuk është e vërtetë as ajo që ka deklaru shefi i grupit parlamentar të nismë zoti Bilal, se kjo marrëveshje, kjo që u arrit është dhënë si mundësi që në fillim, dihet mirëfilli kryeministri Haradinaj. Kështu kanë thënë publikisht zoti Ashari. Po, e ka thënë publikisht. A do të thotë që keni humbur këtë betejë? Jo, ne betejat tona do t'i vitojmë se jemi në rrugë të drejtë. Ata nuk duhet deklarojnë gjërat që nuk janë. Me qenë rrugë drejtë nuk do të thotë që do të fitosh zoti Ashari. Oferta që e dha. Ata kanë thënë që oferta marrëveshja e parë që ka qenë fillim, ajo është arritur edhe mas 15 ditë. Marrëveshjen ne kemi bërë publike, marrëveshjen gjithsesi ofertën e kryeministit Haradinaj. E kemi shpallë si shumë të vogël dhe e kemi shpallë se nuk i ka përfshirë sektorin arsimor dhe kemi thënë jo dhe kemi vazhdu greven. Pas kësaj, në takim me ministrin Bytyshi dhe me zotin Najt Hasani, na është ofruar 0.15. E keqja më e madhe se këta po luajnë me shifra. Kemi thënë jo se ishte tepër e vogël. Ministri Bytyshi e ka dërguar në kryeministri pa lejen tonë një 0.20, të cilën nuk e kemi pranuar, se nuk është fjala ngritje 20%, po 0.20 në koeficiente dhe në takimin e fundit, para se parlamenti ta votoj ligjin e pagave, e kemi pas takimin me ndërmjetësimin e ministrit Hamza, i cili ka shku sipas tij në ekstrem të buxhetit për të siguruar mjetë shtesë që të arrihet marrëveshja. Dhe kjo marrëveshje është arritur kur për secilin punësuar sektorin arsimit ngritjet koeficienteve kemi 0.30.
A është duke u zbatuar në teren vendimi i Ministrisë për mbajtjen e orëve shtesë? Jo. Le të thonë çka të donë, ne kemi raportet nga tereni ku i kemi kryetarët e sindikatave në secilën shkollë, po edhe në nivel komunal. Nuk duhet mshefim. Ka komuna që aty këtu është provu të punohet në ndonjërin prej shtunave, por ajo nuk quhet kompenzim kur në një shkollë bie fjala që ka 1000 nxënës, kanë shku 100 nxënës, kur janë marrë nga 1 e 2 orë dhe e keqja më e madhe është, le të shkon inspektoriati i arsimit le të shoh ata ditar. Janë baj 2 orë, janë shënu 6 orë. A thu kështu, pse po bëjmë diçka sa për të thënë që po bëhet? Ose duhet ta bëjmë si duhet, ose mos të bëjmë. Mos t'i lodhim nxënësit me shku në shkollë nëse duhet me bë hajgare me zëvendësimet. Shohim se çfarë po thotë drejtoria e arsimit në komunën e Suharekës. Do të lidhemi me kolegën tonë gazetaren Mirveta Xhami, e cila e ka të ftuar drejtorin e DK-s Suharekës për një intervistë pikërisht për këtë çështje. Apo mbahen apo zëvendësohen orët e humbura gjatë grevës së mashtit. Mirveta pja u ka linjën më njëherë në Prizren. Faleminderit Ermal, ashtu si që ju e prezentuat, unë kam të ftuar këtu Remzi Bytyqin, është drejtori i drejtorisë komunale të arsimit në komunën e Suharekës, i cili na thotë që e ka marrë në fakt vendimin e ministrisë, por sa është duke u implementuar ky vendim, ai do të na e detajoj tani. Zoti Bytyqi, vendimin e ministrisë ju thatë që e keni marrë. Si mendoni të zbatoni atë vendim të ministrisë? Vetë faleminderit për ftesën që ma keni bërë. Ne kemi marrën vendimin e ministrisë i lëshuar me datën 26/2 të këtij vitit dhe njëkohësisht kemi marrë edhe një preferim, një vendim tjetër nga drejtori i përgjithshëm i inspektorit të arsimit dhe kemi bërë një planifikim si drejtori i arsimit. Këtë planifikim i kemi dërguar në përshkolla dhe presim që të fillojmë nga kjo shtunë, do të thotë me datën 20, të fillojmë për kompenzimin e orë bazuar në vendimin e ministrit të arsimit që e ka lëshuar. Si e pritën drejtorit e shkollave dhe nxënësit një vendim të tillë? Keni biseduar me ta? Nuk ka reagime nga shkollat, edhe nga drejtorët e shkolla nuk ka. Pjesa dërmuese është për kompenzimin e këtyre orëve, për shkak se vërtet është një humbje bukur e madhe dhe ato orë duhet kompenzohen. Po jo them se në Suharekë janë të humbra dikon 55.180 orë, të cilët e kemi obligim në bazë të ligjit pa universitar, lini 5, i paragrafi 2 dhe nën paragrafi 2.1 që këto orë të kompenzohen të orë të humbra. Po pushimet pranverore dhe këto si kanë pritur ata pasi do të punojnë të gjithë? Po tash nuk, po them që nuk kemi reagime ku me ditë çfarë të këshia dhe opinioni i përgjithshëm ma që këto orë të mbahen konform të vendimit të ministrit të arsimit që e kanë shkuar, të kompenzohen. Po me sindikatën e arsimtarëve keni biseduar si e kanë pritur këtë vendim dhe sa janë ata të gatshëm të jenë të përkrajnë në këtë vendim të ministrisë? Përmes telefonatës një bisedë shkurt kam bërë me përfaqësuesin e sindikatës dje në kuadër të Suharekës. Ishte vërejtja e përfaqësuesit sindikatës se ka qenë dashur me prit edhe një vendim gjykatës për cilën së bashku ju ka drejtuar, po megjithatë ne i thirremi dhe i preferojmë edhe zbatojmë vendimin e ministrit të arsimit dhe jemi të obliguar. Në aspektin profesional, zoti Bytyqi, sa do të jenë efektive të orët e zëvendësuara për të arritur nxënësit rezultatin e duhur? Nëse jo ku me di sa parafërsisht, po them, parafërsisht ne kemi një apel dhe po bëjmë një apel edhe nga të gjithë mësimdhënësit që vërtet ky zëvendësim, këto kompenzimtore të jenë me shumë përkushtim nga ana mësimdhënësve, kështu që mos të kemi humbje, për shkak se humbjet tek nxënësit janë të paparashikueshëm këtë jetën. Sa janë komode shkollat në komunën e Suharekës për të vazhduar mësimin ditëve të shtuna dhe pritet në qershor të bëhet edhe vap? Sa keni kushtet për të vazhduar mësimin? Megjithatë ne kemi planifikuar që domethënë në fund të muajit një javë të plotësohet, të kompenzohen të orët. Ditëve tjera tej në 5 shtunë të zëvendësohen muajin e ardhshëm. Në muajin prill. Po, në muajin prill. Dhe nuk po besoj që do të jetë bashkë vape madhe në fillim qershorit. Ne në fillim qershorit përfundojmë plotësimin, zëvendësimin e këtyre orëve. Ka shqetësim tek Këshilli i Prindërve pasi mund të kenë planifikuar diçka prindrit, nxënësit
për gjatë pushimeve? Nuk kemi ndonjë reagim nga Këshilli i Prindërve. Nuk kemi reagim për momentin as nga Këshillit e Prindërve të shkollave veç. Ermal, nëse ke ndonjë pyetje për zotin Bytyqi? Jo, Mirvet, faleminderit shumë për të paraqitje, do i kthejmë bisedës në studio. Të shtoj edhe diçka, zoti Ermal, dua të shtoj edhe diçka në prononcimin e djeshëm të Skënder Susurit, drejtori DK-s në Prizren, ka thënë se të gjitha shkollat janë gati për të vazhduar për t'i plotësuar ato orë të mbetura për 3 javë sa pushuan me njëherë pas fillimit të semestrit të dytë edhe në komunën e Prizrenit. Po ashtu dhe Dragashi, Malisheva dhe Mamusha janë gati, të paktën sipas informacioneve që na kanë dhënë përmes telefonit, që të vazhdojnë dhe t'i kompensojnë orët e humbura. Zoti Ashari, Prizreni, Prishtina, Ferizaj, Suareka dhe gjitha ato qytete që i përmendje dhe kolegja Mirvete Axhami po i mbajnë orët e humbura, po i zaventojnë. Jo, informacionet tona flasin krejt ndryshe. Unë thash ka aty këtu shkolla që kanë tentuar të kompenzojnë orët, mirë po ne nuk e konsiderojmë si kompenzim kur nga numëri i duhur i nxënësve shkojnë 10-15 nxënës, nga 6 orë të planifikuara gjëja shënohen, 2 mbahen dhe 6 nuk mbahen. Unë nuk kam prit diçka tjetër nga drejtori. A keni bërë ndonjë inspektim? Zoti Ashari, apo vetëm po flisni kështu? Ne marrim informacione të sakta nga kryetarët e niveleve komunale, të cilët këto informacione i marrim nga kryetarët e shoqatave sindikale. Po them, rrjeti ynë sindikal është nga shkolla e deri në qendër. Nuk më shefim, sepse unë po them është e drejt e mësimdhënësit, ne nuk i japim ultimatume. Nëse mësimdhënësit e Kosovës thonë do t'i mbajmë orët për hir të nxënësve ose për ndonjë arsye tjetër humane, ne nuk i ndalim, sepse s'kemi edhe mekanizëm dhe po duam, por jemi kundër vendimeve të tilla jo ligjore, dhe unë po them, pse ministria nuk po e pret vendimin e gjykatës, apo pse ministria nuk po e tërheq vendimin e tij, ne do ta thirrim Këshillin Drejtues dhe do ta tërheqim vendimin tonë për mos mbajtje, ky le ta tërheq për mbajtje dhe pastaj Këshilli i Prindërve, zbashku, ministria dhe gjithë të tjerët që janë të interesuar për këtë, le të ulemi edhe dikush nga Komisioni Parlamentar për Arsim, ta gjejmë një zgjedhje të pranueshme për të gjithë. Urdhra, ultimatume nuk i pranojmë sepse nuk i meritojmë, po them ligji nuk na obligon për t'i mbajtur këtë orë, është dashur shteti të di. Atër na thoshin po hupni mësim, greva po hu mësim, që ishte e vërtet. Dhe tash e njëjta po kthehet, duke ikur gjerave të mëdha, e detyra që duhet bërë, ministria dhe të tjerët, po mundohen të krijojnë këto situata konfliktuoze, jo mbahet mësimi, jo s'mbahet. Nëse ka mbet viti shkollori si vjetshëm, të shpëtohet dhe të ngritet cilësia, me të shtundat, unë po ju them nuk do të arrihet asgjë. A do të mbahen orët, do të vendosim mësimdhënësit e Kosovës, sepse ata nuk hynë në grevë me dëshirë, por i mbajtën institucionet në grevë. Raportet tona po tregojnë se këto orë po kompenzohen, zoti Ashari. Po shkojmë në Gjakov, atje kolegu jonë Islam Haxhive ka përgatit një kronik pikërisht për të temë me drejtorinë e arsimit të Gjakovës. Ta ndjekim edhe mendimin e drejtorisë arsimit në Gjakov dhe kthehemi sërish bisedës në studio. Drejtoria e arsimit në komunën e Gjakovës është vendosur që vendimin e mashtit për zëvendësimin e orëve të humbura të mësimit gjatë greves së mësimdhënësve të organizuar nga zbashku ta respektoj deri në fund. Këtë konfirmoi për RTK-n drejtori i drejtorisë së arsimit në Gjakovë Bernard Frokaj, i cili potencoi se përfaqësuesit e zbashkut duhet të jenë objektiv, pasi që tashmë gjykata themelore në Prishtinë ka hedhur poshtë padinë e zbashkut ndaj Ministrisë së Arsimit. Gjyqësia ka refuzuar kërkesën e tyre. Ne duke pasur atë vendim, kemi marrë një vendim që të fillohet prej datës 9 mars që të vazhdojmë me zëvendësimin dhe të orëve të cilat kanë humbur gjatë grevës. Edhe na kemi filluar dhe do të vazhdojmë me mbajtjen e orëve të mësimit sipas orarit të paraparë. Froka i tha se primare për të gjithë duhet të jenë nxënësit, të cilët në këtë rast janë humbësit më të mëdhenj pa fajin e tyre. Mendoj që edhe zbashku do të jenë pak më tolerant, edhe mësimdhënësit do të jenë tolerant e të jenë në shërbim të nxënësve, se në këtë rast janë ka humbin nxënës, edhe me humbin e tyre humbim edhe ne si shoqëri. Dihet që sa më tepër dhe nuk është e lehtë as për ne që të dalim të shtuneve edhe të zëvendësojmë orë, se sa më shumë që të ketë punë, marrë kështu do të kemi edhe na obligime më tepër shtesë. Na të di që jemi në shërbim të nxënësve, na do të mundohemi maksimalisht që nxënësve tanë t'ju krijojmë kushte, t'ju krijojmë mundësi që ata të zhvillohen edhe të edukohen sa më tepër që
është e mundshme. Për kompenzimin, përkatësisht zëvendësimin e orëve të humbura janë shprehur edhe zyrtarët komunal në Deçan. Bekim Vishaj, drejtori i DKA-s për komunën e Deçanit, i kontaktuar përmes telefonit, tha se vendimi i mashtit është obligativ për të gjithë. Ministria e Arsimit javë më parë mori vendim për kompenzimin e orëve të humbura gjatë greves së mësimdhënësve të organizuar nga Zbashku. Sipas këtij vendimi, mësimi i humbur për shkak të ndërprerjes së përkohshme të mësimit në institucionet e arsimit parauniversitar publik me rastin e greves së mësimdhënësve do të zëvendësohen si nevojim. 5 ditë të zëvendësohen nga pushimi pranveror prill 2019, 5 ditë të shtuna të zëvendësohen gjatë vitit shkollor 2018-2019 dhe 5 ditë të zgjatet përfundimi vitit shkollor 2018-2019. Zotëja Share, drejtoritë komunale po thonë që po bazohen në vendimin e gjykatës, e cila thonë se ka hedhur poshtë padinja Zbashku ndaj Ministrisë së Arsimit lidhur me vendimin e kësaj të fundit për kompenzimin e orëve të humbura mësimore gjatë grevës që u mbajt në janar të këtij viti. Çka thot vendimi i gjykatës? Pikërisht kjo e tregon atë që e thash se drejtorët e arsimit njësa komuna për të treguar gjitha komunat i kemi përfshi 70% për të treguar servilitetin e tyre ndaj mashtit. Unë për marrë një shembull. Mashti e kur e lëshoi vendimin ministri Bytyqi, atje thot hyn në fuqi me 1 mars, ndërsa këta zotnit i çun letrat në për shkolla para se të hyjë në fuqi ky vendim, që është i padrejt, dhe dolën në opinion me një të pavërtet, duke thënë se mësimdhënës gjykata e hodhi poshtë padin, që nuk është e vërtet, dhe cila është e vërteta? E vërteta është se gjykata na ka dërguar marrë me vete që kjo është padia jonë dhe kjo është letra që na ka kthy gjykata neve dhe mashtit. Mashti dhe disa drejtor e keq interpretuan me qëllim, thot qartë. Ku ishit ju për ta interpretuar sipas? Kemi reaguar më njëherë në media, edhe kemi dërguar të njëjtën dokument të gjitha mediave dhe njerëzve tonë në për komuna, atje thot qartë. Çka tha jo gjykata? I tha jo kërkesës tonë që vendimi i pabazuar në ligj i ministrit të pezullohet deri në mbajtjen e seancës ku gjykata do të sjellë vendim meritor lidhur me padin tonë. Pra, nuk është mohuar padia do të mbahet seancë ndaj vendimit të padrejt të ministrit, do me thonë seanca do të mbahet, neve na është kthyer si jo e kërkesë plotësuar pezullim. Ka hedh poshtë padinë ju i gjykatës? Jo, ja, këtu e thot qartë. E thot qartë vetë shkresa e gjykatës. Po megjithatë nuk e ka mohu të drejtën e ministrit të arsimit për të marrë një vendim tillë. Nuk e ka pezullu, ne kemi kërkuar të pezullohet gjithsatë mirët vendimi. Thot këtu, ky akt vendim, do të thonë vendimi i gjykatës që nuk do ta pezulloj vendimin, thot nuk periodikon vendosjen në mënyrë meritore sipas padisë. Do të thonë gjykatësia Arieta Sadiku e lëshon këtë dokument, të cilin e kanë keq interpretuar për qëllimet veta drejtoritë arsimore. Megjithatë po lën hapsin ky vendim. Ky vend gjykatësia po thot, do të mbahet seanca dhe gjykata do të vendos ndaj padisë tonë. A do ta hedh poshtë vendimin e mashtit apo jo, i mbetet gjykatës. Nëse gjykata kur do të vendos gjykata? Gjykata nuk mund ta diktojnë punën e gjykatës, por urojnë që të bëhet sa më shpejt në mënyrë që të kryhet. E çka nëse gjykata nuk mblidhet dhe nuk merret fare me këtë lëndë këtë vetë? Zbashku nuk ka forcë të diktoj. Ajo që e thot dokumenti që është na është dërguar, e thot se gjykata do të mbajë seancë lidhur me padinë tonë. Dhe po e them publikisht, ne jemi shumë korrekt, nuk jemi si të tjerë. Gjykata po solli edhe vendim që neve nuk na pëlqen, ne do ta zbatojmë. Por të jemi të bindur në opinion. Ligji për grevat nuk na obligon të mbajmë orë. Dhe po them, a ka të drejtë ministrit merr vendim që të kompenzohen orët e humbura? Nuk ka të drejtë. As më pak nuk ka të drejtë pa konsultuar me palë të tjera. Por çka është ministri aty, zotëja Share? Ministri është mi kry punët e veta të cilat nuk po i kryen. Kontrata kolektive plot detyra janë. Që ti furnizoj shkollat me mjetet duhura të punës në mënyrë që të mos punojmë edhe në shekullin 21 me shkombës dhe shpuzë, që t'i këshyr punët e veta në ministri, që të mos i largojmë me një vendim, edhe ai ka qenë vendim 20 drejtor departamenteve, pastaj t'ia kthej dikush në punë dhe të dublohen vendet e punës, që të luftoj me ku. Megjithatë këto janë çështje që ish dashur të diskutojmë edhe në praninë të ministrit. Ta tregoj çka mund të bëj ai.
ishdash të angazhohet me kohë që të kemi tekste. Çfarë po bëni ju, zoti Ashari? Ne po bëjmë punën tonë në vazhdim dhe ne jemi zëri mësimdhënësve të Kosovës. Unë prapë po e them publikisht, sot me mëthira arsimtar të Kosovës, me thonë, për hir të kësaj, do të punojmë, ju do të bindeni mediat që unë do të dalë dhe do t'i përgëzoj. Vullnetin e mësimdhënësve unë nuk e bllokoj, por pikërisht vullnetin e mësimdhënësve po e prezantoj edhe këtu. Me sa të drejtoritë e arsimit Drejtoritë e arsimit raportojnë për t'u lavdëruar, unë po them, ka komuna, sidomos Gjakova, që e ka thënë një të pavërtet drejtori, që thotë është mohu padia e zbashkut, dhe mësimdhënësit janë di, kanë thonë padia jonë s'po vleka, por nuk është e vërtet, padia do të shkojnë seancë, dhe unë po them, kontrata kolektive që e ka nënshkru Mashti dhe Zbashku, e thotë, te orari punës, thotë java është 5 ditëshe, thotë dhe, për jashtimisht bëhet me marrëveshje të veçantë midis punëdhënësit dhe punëmarrësit. Mashti nuk është ullë me ne me kërku marrëveshje që të punohet edhe të shtunën. Hajde po supozojmë këta drejtorë që po vrapojnë, nëse gjykata thot mire ka Zbashku, këta duhet i paguajnë arsimtarët për të shtunat. Zoti Ashari, si duket e keni marrë pak me inati këtë farë? Jo përbes. Ne kemi marrë jo për inati. Ne po ndihemi shumë keq. Pse çdo vit shkollor ne po duhet me po greva? Pse institucionet nuk kryjnë punët e tyre? Asnjëherë s'kemi bërë grevë për çift. A keni mbetur të vetëm në këtë betejë? Po mendon si sindikata? Po. Jo. Drejtoritë e arsimit pja u kthejnë shpinën gjithandaj. Arsimi po mbahet, nuk po respektohet vendimi juaj. Vendimi juaj po respektohet, ne kemi statistikat në zyre, nuk kemi çka me mshef, shumica absolute e shkollave nuk kanë bajt mësim. Ka mësim Gjakov, është më e përhapur, po them nga se kanë ndiku deklarata siç e tha në media, një deklaratë e pavërtet, ka në Mitrovic. Ka dhe në Pek nga vijune aty këtu ku në shkollë janë shku 20 nxënës dhe kanë thonë po mbajmë mësim. Hajde të shohim të kthyrëm në shtime që ka po ndodhur me drejtorinë e arsimit. Atje kemi kolegun tonë drejton Ramadani, i cili përveç që ka intervistu drejtorin e arsimit në komunën e Ferizajt, sot e kemi në lidhje të drejtë për drejtë në shtime. Drejton, pja u kaloj linjën pa humbur kohë atje për të parë se çfarë po ndodh me këto orë të humbura në komunën e Shtimës. Po, përshëndetje, pra jemi në komunën e Shtimës, gjithsesht këtu në kuvendin komunal të Shtimës, ku do të bisedoj me drejtorin e arsimit zotin Mensur Neziri rreth çështjes orëve të humbura për shkak të grevës dhe a do të kompenzohen ato. Drejtor, përshëndetje. Përshëndetje. Atëherë është një vendim i ministrit drejtuar juve si drejtori që bëhet kompenzimi i orëve të humbura gjatë procesit do thotë grevës e cila është mbajtur nga Zbashku. Sa është duke u respektuar kjo në komunën e Shtimës? Faleminderit. Vendimi i ministrit ka ardhur javën e kaluar dhe ne kemi përcjell tek drejtuesit shkollor, tek shkollat, tek drejtorët, tek gjithë mësimdhënësit dhe është kërkuar që të respektohet vendimi. Por në të njëjtën kohë është një tregues fatkeqësisht i keq sepse një vendim i tillë nuk është zbatuar nga ana e mësimdhënësve, duke shfrytzuar të drejtën e sindikatës që ka bërë thirrje përkohësisht për pezullimin e këtij vendimi për mosmbajtjen e orëve. Dhe aktualisht një herë për herë nuk është duke u zbatuar. Bashkë me vendimin ka ardhur një urdhëresë nga Inspektorati i Arsimit që bëjnë thirrje për kompenzimin e orëve të humbura, por me sa duket edhe kjo urdhëresë nuk do të zbatohet nga ana e mësimdhënësve, do të presim të shtunën e ardhshme si do të reflektojnë. Ne nga këtu ju bëjmë thirrje edhe ministrit, por edhe sindikalistët që të ulen dhe të gjejnë një gjuhë të përbashkët për kompenzimin e orëve, sepse mësojnë nxënësit dhe zbehet pak a shumë autoriteti i mësimdhënësve duke mos përfunduar misionin e tyre që kanë marrë si obligim. Të gjitha shkollat në komunën e Shtimës janë të njoftuar, drejtorët dhe mësimdhënësit, dhe në fakt në komunën e Shtimës nuk është mbajtur asnjë orë e zëvendësimit? Po, nuk është mbajtur. Domethënë, ashtu siç ka qenë urdhëresa e ministrisë, nuk është respektuar nga mësimdhënësit, edhe pse ne kemi bërë thirrje që të zbatohet një vendim i tillë. Keni planin se si është paraparë kur do të kompenzohen, po ju si drejtori keni planifikuar se kur mund të kompenzohen në rast se mësimdhënësit do të pranojnë këtë? Çdo ditë që humbim është vështirësi që të kompenzohet një orë e tillë
dhe një plan të tillë ka ofruar ministria përmes vendimit të saj, por kjo varet nga vullneti i mësimdhënësve, përkatësisht i sindikatës, dhe ne bëjmë thirrje sindikatës që të reflektojnë në këtë drejtim, të gjejnë një gjuhë të përbashkët me Ministrinë e Arsimit, të heqin ato problemet e tyre, qofshin politike apo të natyrave tjera, dhe të mos pësoj nxënësi në këtë rast. Do thotë ju si drejtori jeni të gatshëm që çdo kompromis do thotë ta zbatoni ashtu siç është më së miri. Sigurisht që po, veçanërisht ne kemi disa shkolla që kemi një ndrim, do thotë me mësim tërditor, dhe aty kemi mundësi shumë të mira që t'i kompenzojmë orët, sepse nuk merr ndonjë kosto tjetër në kuptimin e kohës. Mirë po është prapë vullneti ajo që e tekalon një mundësi të tillë, sepse ndikimi i sindikatës është shumë i madh tek mësimdhënësit. Unë të falenderoj shumë për këto informacione që e sollët për teleshikuesit tanë. Faleminderit. Ermal, linja për ju. Faleminderit, drejton kryetar. Shtimja nuk po e zbaton vendimin e së bashkut, si të qoftë bën thirrje që të gjeni zgjidhje së bashku me Ministrinë e Arsimit. Nesër e keni komisionin. A do të ketë mundësi që të gjendet një kompromis mes të dyja palëve të përfshime në këtë çështje? Të dy palët jemi përgjigj pozitivisht, se Komisioni Parlamentar, unë thashë e kam dëgjuar atë pjesën ku flitet për ne, dhe unë po them ata njerëz që janë deputet popullit në atë takim kur është fol për orët, kanë thënë gjëra që nuk qëndrojnë, gjëra që i kanë marrë informacionet ose pse ju duhen të tilla, ose i kanë marrë nga një burim. Unë po them nesër do t'i sqarojmë gjërat dhe prapë po them, zgjedhja e kësaj çështje mund të bëhet lehtë. Nëni ministri mos të ketë inate, siç po thotë, nëse ai s'ka inate ne s'kemi hiç, ta tërheq vendimin e vet. Ne ta thirrim këshillin drejtues që ka marrë vendim që të mos kompenzohen në orët, të lusim që edhe vendimi i tyre të tërhiqet, të ulemi të gjitha palët dhe të provojmë me apel drejtuar mësimdhënësve të shohim ku ka nevojë, sa ka nevojë dhe cilat ditë mund të kompenzohen me vullnetin e mësimdhënësve. Nëse vazhdohet kështu, atëherë do ta kemi një skenar të njëjtë të shtunave të ardhshme, ku dikush do të punojë me 20 nxënës, dikush me 100 nxënës, por prapë po them, edhe po të punonin 100% nxënës, edhe 100% mësimdhënësit, efekti i zëvendësimeve në vikende dijet është tepër i zbet, dhe unë po them, mashti dhe drejtoritë arsimore nuk e kanë fort dertin e zëvendësimit të orëve, mbushjen e plan programit, por e kanë sa për të thënë se ja, urdhrat tonë po zbatohen, dhe për ta nuk ka dert nëse mbahen 2 ore, shënohen 6 orë, dhe kjo është më e dëmshme se të mos mbahen fare mësimi. Zotja Shari, faleminderit që ishe në studion e RTK-s dhe dhatë këto sqarime për orët e humbura, një problem i cili po i përcjell pothuajse çdo ditë nxënësit dhe mësimdhënësit kosovar, dhe urojmë që ky problem të zgjidhet dhe të kthehemi normalitetit në sistemin e brishtë të arsimit. Edhe ashtu kemi probleme të mëdha me cilësinë, me infrastrukturë, me çështje të tjera. Faleminderit shumë që ishe në studion e RTK-s. Ishte kënaqësi, faleminderit. Të nderuar shikues, kaq kishim për këtë pjesë të studios së Hapur, bashkë takohemi me lajmet orës 11. Qëndroni me ne.